Kam përshtypjen se pas gjuhës shqipe, në këtë studio ndër gjuhët që më shumë ti flitet është gjuha frënge. Edhe këtë e them edhe për të krenuar apo jo. Njëj do t'jetë edhe në ditën e sotme, bukur shumë do të thuhet në gjuhën e bukur frënge, e cila ju jep edhe mundësi studentëve në Kosovë që të përfitojnë bukur shumë. Për këtë i ftoj sidomos studentët që ta ndjekin bisedën për të nxjerrë detaje që do të mund t'i shfrytëzojnë ata, por gjithsesi edhe të tjerët për të ditur se çfarë po ndodh në Kosovë në raport me botën frankofone dhe për bashkëpunimet e ndryshme. Do të kem mundësinë që të flasim për bashkëpunimet në mes të Universitetit Prishtinës dhe Universitetit Shënësiri dhe Metod nga Slovakia, pikërisht në gjuhën frënge për këtë fushë. Për këto detaje, si dhe për panajirin e universiteteve franceze në Kosovë, kam ftuar për bisedë profesoreshën Valbona Gashi Berisha, që është shefe e departamentit të frëngjishtës në Universitetin e Prishtinës. Profesoresh, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën dhe për hapësirën që po jepni frankofonisë dhe gjuhës franke, se thatë është pas gjuhës shqipe, kështu që Faleminderit për vlerësimin, faleminderit shumë të që erdhët gjithsesi. Po kështu me kënaqësi e prezantoj në studio ka ardhur edhe profesoresha e gjuhës frënge nga Universiteti Shënësiri dhe Metod në Trnavë të Slovakisë, profesoresha Jana Birova. Mirë se erdhët. Bonjour, merci beaucoup de m'avoir invité. Je salue les spectateurs de votre télévision et mes amis slovaques et français en Slovaquie. Merci. Ju falenderoj për ftesën dhe i falenderoj, domethënë i përshëndes gjithë teleshikuesit e televizionit tuaj dhe një përshëndetje gjithë profesorëve të Slovakisë dhe të frankofon. Faleminderit profesorë që edhe do të na përktheni sot. E çmoj këtë sidomos. Një gjuhë ndërkombëtare si frëngjishtja, ku e ka vendin sot në botë? Ka një organizat botërore, pjesë e cilës është edhe Kosova, por bazu në vendin tonë frëngjishtja nuk njihet sikur është njohur para disa dekadave për shembull. Si e shihni ju vendin tonë raport me botën frankofone të shprehur në këtë formë? Po, gjuha frënge dita ditës po rritet interesimi jo vetëm Kosovë, po mbar botën. Është Agjencia Frankofonisë, domethënë që është një organizatë ndërkombëtare mjaft e rëndësishme, ndër organizatat më të rëndësishme pas organizatave tjera që i njohim shumë mirë, po frankofonia këtu në Kosovë nuk është diçka që tash nuk është e njohur. Ka një teren që, domethënë, edhe në nivel shtetëror, po edhe në nivel universitar, frëngjishtja ka marrë një dimension tjetër, qyshe ka pas, domethënë, tash pas lufte. Kohëve të fundit në Gjakovë mbajt forumi i të rinjve frankofon, që qeveria e Kosovës ka qenë domethënë organizatore, sbashku me organizatën ndërkombëtare të frankofonisë. Ka pas 3 që kanë marrë pjesë edhe të Kosovës domethënë, pastaj edhe studentë e departamentit kanë qenë aty për të ndihmuar studentë e mbar botës që kanë ardhur këtu. Si e shihni ju funksionimin frëngjisht në botë? Në përgjithësi të këto gjuhë që kanë të egalu nivelin etnik të tyre si frëngjishtja, anglishtja, pastaj bët më lehtë komunikimi me botën nëse i njohim ato. Anglishtja njihet bukur shumë dhe bukur mirë në Kosovë, por si që theksoni edhe ju, ka interesim të shtuar për frëngjishtën. Mund të jemi konkurrent me botën frankofone? Po, domethënë me qenë konkurrent me frëngjishtja nuk është konkurrente me gjuhë tjera. Domethënë frëngjishtja është një prej gjuhëve më të bukura që ekziston, që është prezent në 5 kontinente, që flitet prej shumë, domethënë, folësve, edhe parashihet se është njëra prej gjuhëve më aktive që në rritje sipër.
Kështu që s'ka nevojë me qenë konkurrente me anglishtën ose me gjuhë Jo, tjera. në kuptimin tonë që ne ta mësojmë dhe më pas të konkurrojmë. Gjithsesi, domethënë Kosova duhet me qenë domethënë e vetëdijshme që frëngjishtja të mësohet në universitet, po edhe në shkolla, kështu që të rinjt tanë përfitojnë sa më shumë me projektet që janë në frankofoni, pasi që edhe Universiteti i Prishtinës bën pjesë, është antare e rrjetit universitar frankofon, po domethënë edhe Kosova është antare e organizatës ndërkombëtare frankofone. Pse të rinjt tanë mos përfitojnë prej projekteve tilla? Kështu që e kemi diçka në dorë, të rinjt tanë të mësojnë këtë gjuhë që sa më shumë të përfitojnë. Natyrisht që po. Edhe në një të ardhme pse jo do të dekorohen. Po japim një lajm tashmë përpara se ngjarja të ndodhë, meqense sonte pak qase pas përfundimit të këtij emisioni, ju do të pranoni medaljen e Palmës Akademike, ju dhe rektori UP-s, kështu që besoj se është një nder për ju të pranoni një medalje të tillë se nuk është e shpesht, nuk jepet shumë shpesh, po megjithatë juve ju vlerësojnë. Po, domethënë ambasada e Francës ka dhënë medalje tjera, ka dhënë mirënjohje tjera më herët, domethënë para 3-4 viteve ka filluar, është hera e parë që profesorët e universitetit, po edhe rektori i Universitetit Prishtinës të ketë merita prej ambasadës franceze. Kjo është një meritë e veçantë, edhe për mua, po edhe për rektorin e Universitetit Prishtinës dhe për një kolegen time të departamentit frëngjishtës, dhe duhet krenohem edhe universiteti si universitet, edhe një si profesor, po duke ju falenderu ambasadës Francës. Më thonë, është një medalje që jipet nga shteti francez dhe është shumë e veçantë se jipet të profesorëve akademik për meritat e tyre në lidhje me gjuhën franke dhe aktiviteteve tyre frankofone. Gjuha i bashkon njerëzit dhe natyrisht edhe mund të jetë arsye për të marrë një vlerësim të tillë sikur ky që do ta pranoni ju sonte, por përmes gjuhës se ndryshe nuk do të kishte pasur mundësi të krijohet një bashkëpunim edhe me profesoreshën nga Slovakia që e kemi në studio. Ju më herët folët profesoreshë Valbona për bashkëpunimet që mund të sjellë njohja e gjuhës frënge, meqense është gjuhë që flitet në të gjitha kontinentet dhe jep mundësi për bashkëpunim ndërinstitucional, ndërshtetror. Si është bashkëpunimi mes jush dhe profesoreshës Birova? Donc, maintenant, on voit que partout pour collaborer, pour avoir des échanges intra-universitaires, on sait que ça se passe par la langue. Dans ce cas-là, c'est la langue française comme intermédiaire pour vos échanges entre l'université de Pristina et votre université, donc l'université de Saint-Cyril, méthode de Trnava en Slovaquie. Comment ça se passe, vos échanges, votre collaboration? Merci beaucoup pour la question. Donc, nous travaillerons avec Madame Berisha depuis 2016, je crois. On a commencé en 2016-2017. On s'est trouvé en Roumanie pendant une occasion de l'agence universitaire francophonie. C'était une formation ou une rencontre de département. Et donc, on était ensemble dans la chambre. Et puis voilà, on s'est parlé, on a eu des idées pour échanger des projets. Voilà, ça a été comme ça au début. Faleminderit për pyetjen, domethënë kemi filluar bashkëpunimin kur jemi takuar në Rumani, pikërisht gjatë një organizimi prej agjencisë universitare frankofone, që mba domethënë pikërisht në lidhje me frankofoninë. Jemi mbledhë dhe kemi qenë një dhomë bashkë dhe kemi diskutuar rreth ideve për bashkëpunime mes universiteteve tona. Çfarë bashkëpunoni? Qu'est-ce que vous faites comme échange, comme si collaboration? Pra puna juaj e përbashkët në këtë fushë. En 2017, on s'est dit d'écrire ensemble quelques articles, quelques études scientifiques qui sont publiées dans les revues indexées, dans le Scopus ou le Web of Science. Ce sont de bases de données scientifiques mondialement reconnues. Qysh në atë kohë, domethënë 2016-2017, kemi filluar domethënë bashkëpunimin, fillimisht në lidhje me punimet e artikujt
për publikimin e artikujve në revista të indeksuara në Scopus, do më thonë platforma që ekzistojnë shkencore, Scopus dhe Web of Science. Aty do më thonë kemi filluar bashkëpunimet tona për publikimin e artikujve tanë që është një pjesë e hulumtimeve tona universitare. Je peux continuer? Mund të vazhdoj. Ensuite, on s'est dit de lancer le projet Éveil à la langue française, mais certains projets ne sont pas passés, qu'on avait proposés. Et donc là, en 2019, on se retrouve en Erasmus+, projet, et l'an prochain, on planifie d'écrire un projet un peu plus large. Kemi fillu, kemi bë disa projekte, një projekt që nuk ka fillu për shkak se s'ka qenë në nivelin ton, ka qenë më tepër për fëmijëve për shkollat mesme, ndërsa projekti tjetër që kemi fillu tash në 2019 është një projekt që ka të bëjë me Erasmus Plus dhe një projekt që jemi duke përfunduar për vitin e ardhshëm, që është pak më i rëndësishëm se ky tani që kemi fituar. Po ju profesor si e shihni bashkëpunimin dhe rëndësinë për studentët e UP-s? Për studentët e Universitetit Prishtinës është shumë e rëndësishme që ta kuptojnë. E din ata, i kanë disa informacione, po jo ku me ditë sa. Ata që dëshirojnë të dinë, domethënë edhe për projektet frankofone, ekziston qendra frankofone universitare që është në Fakultetin e Filologjisë dhe jam koordinatore aty dhe studentë që dëshirojnë të kenë informata më të sakta mund të vinë aty të informohen dhe pse jo pastaj tash me këtë projekt mund të shkojnë domethënë edhe për vizitë në Slovaki, po edhe në universitetet të Francës dhe vendet frankofone që kemi bashkëpunime me ta. Praktikisht është një mundësi e mrekullueshme që studentët ta njohin njëri tjetrin, sidomos gjeneratat e re nuk mund të lavdërohen se njohin njëri tjetrin Kosovë, Slovaki, kështu që një mundësi edhe për të krijuar ura bashkëpunimin mes njerëzve apo jo. Donc nos jeunes, c'est l'occasion qu'ils se rencontrent et ils ne peuvent pas dire qu'il y a eu un manque de rencontres. Dans ce cas-là, nos jeunes du Kosovo peuvent rencontrer les jeunes slovaques et c'est comme ça qu'on crée des ponts, des échanges. Voilà, c'est ce que Erasmus Plus va nous permettre. Kjo është gjitha që Erasmus Plus na mundson shkëmbime mes të rinjve dhe profesorëve, gjithashtu. Do ta shfrytëzojnë këtë mundësi studentët tuaj? Po patjetër se kjo është një projekt që, më thonë patjetër se studentë tanë shkojnë në Slovaki, në Universitetin e Zonjës Zbirova dhe studentët e atij universitetit Tërnavës vinë në Universitetin e Prishtinës. Aty është edhe, domethënë, shkëmbimet mes studentëve. Ka interesim nga studentët në universitetin tuaj profesoresh për të ardhur në Prishtinë? Est-ce que les étudiants de Slovaquie sont intéressés pour venir au Kosovo? Certainement, pas seulement de notre département, mais de deux autres départements, ethnologie et département de l'anglais, peut-être aussi un échange des doctorants. Po, sigurisht që ka normal të interesuar, ka jo vetëm të departamentet frëngjishtës, po ka do të ketë me siguri bashkëpunime edhe me departamentet e tjera, të anglishtës, etnologjisë, po edhe me studentë që janë në doktorat. E mrekullueshme. C'est merveilleux. Dhe në fakt studentët nga Kosova kanë edhe mundësi të tjera për të përzgjedhur universitete të ndryshme ku mund të studiojnë pa pasur mundësi për dalë nga Kosova që të informohen për to, veçanëse për herë të dytë organizohet panajiri i universiteteve franceze në Kosovë në 30 tetor, nesër praktikisht. Çfarë do të prezantohet? Mos gabofsha janë rreth 10 universitete. Ma tepër janë 12 ose nuk e di numrin e saktë, po do të ketë një numër të konsideruar të universiteteve franceze dhe frankofone që do të jenë prezent. Ka domethënë universitetet Parisit, Lyonit, Nice, që janë domethënë kuadër të Francës, pastaj është edhe Universiteti i Libanit, ka të Universiteti i Tiranës, ka edhe prej Bullgarisë dhe normal Universiteti i Prishtinës me qendrën frankofone, që është në kuadër të rrjetit të Agjencisë Universitare Frankofone. Kështu që do të ketë pjesëmarrës të konsiderueshëm prej universiteteve të tjera, në këtë rast studentët e Universitetit Prishtinës
Prishtinës, po jo vetëm Prishtinës, po në barë Kosovës mund vinë të informon rreth studimeve, gjitha informacionet, dhe më thonë, cekët edhe ju është edicioni i dytë i këtij salon, i këtyre universiteteve, kështu që s'ka nevojë me hulumtu në internet ose dikun tjetër, gjitha informacionet mund t'i marrin nesër, fillojmë prej orës 9 dikun deri ka ora 17. Çfarë është interesi, duhet të them, çfarë përfitojnë studentët nëse i konsiderojnë mundësitë për studiuar në ndonjërin nga këto universitete? Ka kushte të mira, çfarë? Po kushtet normal se janë të mira dhe normal se mund të përfitojnë, po fillimisht për informacion nesër, do më thonë ata mund të qasen me universitetet që dëshirojnë të vazhdojnë studimet, pasi që për të aplikuar në një universitet francez ose frankofon, aplikacioni fillon dikun ka shkurti, fundi i shkurtit dhe muaj mars. Kështu që paraprakisht mund t'i marrin informacionet, fillojnë të përgatisin dosjen, pastaj që në shkurt ose në muajin mars të aplikojnë dhe të vazhdojnë studimet ato, ose për shkëmbime, nëse Universiteti i Prishtinës ka mundësi me një universitet francez ose frankofon, në këtë rast në kuadër të shkëmbimeve. Po pse jo dhe me vazhdu studimet, master, doktorat, po dhe në bachelor. Më thonë, ekzistojnë mundësit të tilla. Çfarë kushtesh duhet të plotësojnë studentët? A ka disa kushtet paktën elementare që duhet patjetër plotësuar? Kushtet për student, jo vetëm të Kosovës, po gjithë student e huaj, nëse flasim për universitetet e Francës, duhet ta kenë nivelin e gjuhës, që duhet ta kenë spako një nivel, varësisht prej universiteteve, nivelin A2 të kuadrit evropian të gjuhëve, ose B1, varësisht, domethënë, një universitet i Francës, Parisi, mund ta ketë si kriter B1 ose B2, ndërsa një universitet tjetër mund ta ketë në nivelin e gjuhës A2, mund ta pranohet një student me një nivel tillë, varësisht prej kritereve që ata i kanë. Po pastaj universitetet e Francës kanë edhe programe, programe që janë edhe në gjuhën angleze, ose dy gjuhësi, mund ta ketë, domethënë edhe frëngjisht, po edhe programi është në gjuhën angleze. Domethënë edhe ato mundësi janë. Presni të ketë interesim për të ardhur nesër në panairin e universiteteve franceze? Po, normal. Nga përvoja dhe me edicionin e parë? Vitin e kaluar ka pas mjaft të interesuar, kështu që shpresojmë se do të ketë edhe ma shumë. Besojmë se do të ketë një numër të konsideruar, dhe në këtë rast po përfitoj nga ky rast me falenderu edhe ambasadën e Francës për organizimin edhe aleancën franceze, po gjithashtu edhe Universiteti i Prishtinës me qendrën e karrierës, dhe qendrën universitare frankofone. Dhe gjithë pjesëmarrësit universitetet pjesëmarrëse në këtë edicion. Profesoresha Birova është personi i parë nga Slovakia që unë takoj, kështu që faleminderit gjuhës frënge që na mundsoi të takomi dhe të kemi në studio, dhe uroj që të keni bashkëpunime të tjera që do të na mundsojnë juve apo kolegëve tuaj të kemi në studio për të biseduar. Madame Birova, c'est la première personne de Slovaquie que je vois, donc, et c'est grâce à la langue française qui nous réunit ici. Je vous remercie de votre présence et je vous souhaite bonne chance dans vos échanges, dans vos projets. Faleminderit. Faleminderit juve. Merci beaucoup. Profesoresha dhe juve falenderoj që na përkthyet dhe për gjitha detajet që i dhatë. Merci quand même. Faleminderit. Et faleminderit. Grazie. Faleminderit që erdhët.